Ky është një akt krejtësisht i papranueshëm. Është një akt që normalisht dhe dënohet. Zgjidhje problemet bëhet ndryshe, jo me rëmbime. Mendoni që dhe parlamentarë të ndryshëm mbështesin trafikun klandestin duke bërë kompromis me skafistët? Mendoj se është abuzuar në këtë politikan parlamentarë të tjerë. Skafistët mbështeten vetëm nga strukturat që kanë veprim dhe veprimtari të drejtë për drejtë me to. Qofse mbështeten, mbështeten nga strukturat e policisë, ose policia është e paaftë. Po një politikan, qofse s'ka polici në midis, nuk ka është të bëj me skafet. Është tolerueshme për shtetin që një komisar policie të mbahet për disa orë peng dhe të bëhet kompromis për lirimin e 6 gomonëve? Në gjuhën që e thoni ju është absolutisht e papranueshme.